الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام، ان الله كان عليكم رقيبا، اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin finnari amma ba'd Lësë të ndërruar ne do të vazhdojmë me ligjerata të të cilin i patëm filuar shkacet e hidrimeve pse kemi nevoj për vlezër ton e kështu më rath Sande me lena Allah subhanahu wa ta'ala prej shkaqeve të cilat e rënojnë lazrimin në islam, dashurin, janë ashta mos pajtimet, hidrimet, ndryshimi i ideve, të mendimeve, të koptuarit e kështu marath. Pa tjetër, shëqëria islame e muslimant, sydomos të në kohët e fundit edhe pse çdo periudh kanë pas që musliman kanë pas holle dhe derte, por sidomos që të na bajnë të, të vetdishëm që ne duhet patjetër ti rënojmë apo ta ekzekutojmë për çamjen dhe hidhrimin mes njëri tjetrit se ummeti ka nevojë për bashkim ummeti ka nevojë për afrim edhe natyra e njeriu është që Allahu subhanahu wa taala e ka bën që njerëzit sicili ta pëlqejnë veten e vet, sicili të jape idenë e vet. Por ne duhet që të shohëm sa ajo e cila e bën dëm umetit shoqërisë islame, edhe nëse jam un ai që dëmtohesh, duhet të lëshoj shpenj për shkak për hir të dinit Allahut, për hir të mbrojtjes sunetit pejgamberit alayhis salatu wassalam. Ne do të flasmi cilët janë sebepet që e kam pru unë në coptim, në përqarje, në mos pajtime. Prej se lefit, ka që kanë thonë të kishte pas pamje, mos pajtimi, përqamja, thot do të dridhshin zamrat dhe male do të ishin rënu, rën, rënuar për shkak të merit që e ka coptimi. Shika, qëfar përshkru që të bukur, si kurse mos pajtimi, khilafi, i dhrimit, kish pas një fotografi, një pamje, kur të ashor zamrat dhe të dridhke, ma le do rënoshim për shkat të meri që e ka. Dhe kjo e, jemi duke parë në praktik, që muslimanë jënë kon të parë, ato janë pitur, ato ka vendosur. Ta shë musliman për me mor një hap, duhet me pyt dikant tjetër. Apo duhet me prit e mailin, e mailin kur të ta se ti çfarë vendimi të marrësh nesër sabat. Për fat keq. Janë dy gjona të cilë të kanë pru umjetin në coptim në mos pajtime. Ashtë shkacet e jashme edhe shkacet e mbrëndshme. Pre shkacetve të jashme janë që ka ardhë umjetin në këtë shkallë, në këtë deregje, ashtë kur janë bëhe fitoret dhe qlirimet më herët. E dim se Islami jo kon Medina, Mekke, pas taj duke u qliruar, duke u gjanuar, pas taj kara përandoria persiane, ajo romake, e kështu më radh, të sa risa gjdo vite thuaj si e kanë radh dhe kanë fituar muslimon të tokë, edhe ata teritor dhe tokë, dhe ato popujt kanë hien në islam. Persia kanë kan ardhuru zarmin, rëmak kanë ardhuruë sendet e kontë, kështu me rrëdhë ato popullë dhe ato fise kanë hinë islam. Por, dysa tradita edhe dysa zakone dhe dysa ideja kanë kan ngelur të ta. Si kur të na, për shembol, është musliman, mashallah, falë namazin, delë në gjami, amën sitis muhet gruja, apo djallja, apo reja, dritës i rbasit, shanë. E ku mbet imani dhe islami? Apo kur ti thu që ka thonë për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, a i paracitë të të pëmirë, që ka të bëjmë ne, ketë katuni, ketë mahala, tradita jonë, kështu, kështu, do të jepë përparsi kujt? Dikuj tjetër. Apo kur vjen ndalja, ndarja tala, talakit, ti thu ka thonë Allah kështu për nga meri, thot, a, kanuni lejkës të të kështu, me kanun, shiko, pësë konë namaz dhët me kanun, Do të thotë ki kanun i ka mbet për më herët. Edhe tas i duhet atë punë të risa ta heke kanunin për kokës e vet ta ta vënë në këmbët e tij për shkak se fjala e Allahut ka për parësi për çdo sendit. Dhe normal ato kanë diku, dikush një ide, dikush një fjalë, dikush një tradit, dikush një zakan, edhe shpërnda. Edita, shkaku i ditë i jashëm është hyrja në islam me atë ide, me atë parim që të cilët aj me bo rujnë në zotë, me bo shërë. Që me të ndu gradualisht që të shtije dyshimet në mesin e shëqërisë islame. Do të hinë me qëllim se si une me e prish dikantë ba mend në fillim të davetit, normal, fillim i davetit qdo her, moshe e re e bond vetën, po si zakon në i her, e shet i në mosh i ri dhe nuk dzesi, se po se donë një loj marifeti, apo një loj diturie, apo një loj avcije, e shet i ri, kista zemë, sta mbushësini Ka pas njëzë ka tonë, haj që këmë të lujmë bëjmë ato të tritë, të lujmë ato të tritë. Do të ajë ka mendu me hin me gjlesë, me bo hajgare me ti, por si ka dalë, ashtu që shë ka mendu e. Se ti kur të posedojsh argument, ashtë nëryshe. Por nëse ta le aj një dyshim, problem tona se ka mundësi aj dyshimi i hjecën dhe vazhdojnë. E treta është që e kanë hije, dy se kanë pranu islamin me qëllimë prej çifutve dhe ata që të mundohen që bindjet e tyre të të futin brenda në mesin e shoqërisë islame. Që gradualisht të ndikojnë të musliman dhe musliman gradualisht që të arrenojnë besimin e tyre. Edhe kjo ka ndodhë. Për në qështë, qështë e sielës dhe të besimit e kështë më rafë. Nëse mërë dhe i shikon rafidit, shijat, për nga e kanë mor atë zakon, atë tradit imamat e tyre me fotografimi pas në përteqet e tyre. Për nga. Nëse mërë dhe i në përkisha, i shikon se në përkishat të kanë ikonat e tyre. Për në murë, Rafi dhit i kanë në teqe imamat e tyre. Nëse mërë dhe shikon që futët jahudit, a akuzojnë, a ishën, mërjemen a.s. a, a akuzojnë rujna zot, me akuz të keqe. Nëse mërë dhe shikon rafi dhit, rafi dhit, a akuzojnë nonën e besimtarve, a ishën rëdi Allah anha. A kona njën të besimtarve, I njëti kanal, i njëti rrug. Nëse mërë dhe i shikon, në ditën e ashurës, rafi ditë rehen, prehen. E ashtë një grup i jo besimtarve në Filipinë, që kanë një ditë të caktuar edhe ata e prejnë vetën e tyre me shpata. Nga e morën këtë ata do të thonë që e ka ngel prej besimit të tyre të maherëshëm dhe kanë ndash gradualisht me anvesh islamit dhe muslimanve. Prej njerëzive që kanë pranua islamin me qëllim që me rënë islamin prej mrenda është Abdullah ibn Saba el yahudi i cili është paraqitur që është musliman, e do fen Allah subhanahu wa taala, e do dinin Allahut. Ki person ka filluar gradualisht prej kohën e Osmanit radhiyallahu anhu kur shkon është as munduem me mbjell në kokat e muslimanëve te kalimin e kufive në ngritën e njerëzive me ide ka filluar gradualisht duke ngrit Ali bin Abi Talib duke u bazuar në fjalët e pejgamberit alayhis salatu wasalam që e ka lëvdruar Alin, radiallahu anhu, dhe kjo është e vërtet. Këtu e ka pas si bazë, si vegëllë, këtë e ka? edhe terisa e ka ngritë që terisa kanë ardhë dhe e kanë konsidrua Alibin e Talib, zotë. Shikoni, ka nisë me zanafil me bazë. A më në shërri ti ka kanë të tërkundë. i ti është kanë terisa për njerëz që kanë ngrit Alibin e Talib dhe i thënë, zotë, Allah i narujtë. Nëse merë dhe shikon Bishr al-Mirisi Al-Mirisi il-Jahudi Që Edhe ki është konë prej atyre të parve I cili e ka nëzjerë lindjen dhe fitnën dhe sprovën Që Kurani është i kryum nuk o fjallë Allahit Kjo konë që Dhe dina gjithë gjëmatlit Sakrificën i Mama Ahmed bin Hanbelit Të cili është rëh e ka hubvedien, është burgos, i është morë me gjami, me ka krenë, vetëm që ka pranu imam Ahmet ibn Hambeli, me thanë që Kur'ani është i kryun. Për ka thonën, Kur'ani o fjale Allah të subhanu e ta'la. Ta ka filluar me ketë, ka mbaruar me mohimin e cilsive të Allah të subhanu e ta'la. Ta Sa i kam shu Kur'ani është i kryun, pastaj taj që delë, rrujnazat e në Allah është i kryon. Shika? Dë thotë, këto kanë hi me këtë mënyrë, në këtë fort, para qitë islam, që me rënu islamin, prej mrejna. Edhe sot ke, lezojshëa, një qfar imomi, më një qfar shteti, ka pranu islamin, është bo musliman, e në gjaminë aty, po i bojke një qa federat me federa. Po valla, se këtë hoxalar që po të këtë u lemon, spej, se këshin kuptu a jetët kuran, e kje kësh pranu islamin para disa vitre, e kje kësh kuptu minjer kuranin. A përshë? Do thot ki, i ebë të drejt, i bon një qa në gjami, ki alimi math. A përshifni do thot se dy kush hin me qëllim, që me të rënua me të botë shregullime në mesin e shëqëris islame. Këto janë disa, do të të se koha nuk nga prëmton, në të cek nga kretë historin, këto janë disa prej sebepeve që kanë arrit dhe kanë shtije përqarje në mesin e shëqëris islame. Mos flasna për lufta ideologike, mos flasna për sulmet apo krizatat që në e mbo luftat e krizatave, më sflasmi për përkëthimin e filozofisë greke dhe ajo indiane, të cilët nuk kanë ditë dhe të rrisa kanë hi në mesin e shëqëris islame, të rrisa sot në për fakultetë, në fakultetë ka filozofi islame. Paramendojni. me thot, në për ka lanë sot filozofia islame. E kja ashtë të cilën Selefit uh, se tonë ka thonë i menqë mi s'ka nevojë për ketë budala se mërvesh të këshu s'na duhet hiqë. I menqë mi s'ka nevojë, budala se kuptonat që ka duhet, le në kretonë E këto jenë mundu kretë gradualisht si cila ka dhonë pak atë efektin e vetë dhe është bërë shumë. Këto jenë ka lutë rolin e vetë, por ajo belaja dhe të pastaj që ka ardhë edhe prej shkaqeve të mbrenqme të cilët e në këto e kanë bojë kanë bojë lëvizin e vetë, edhe këto e kanë dhonë efektin e vetë. Por këtë thashtë, se Selevi kanë dhonë, të kishë pas pamje, në i kishë kish dridhë zemë, kur të ashojsh, a ke po në i herë, që tu saba, kur s'ko kërkush. A po në i herë fmitve që kur qonë, pa u dretu, fjokët, e pa i dretu, që ka e bobe, e jetët me tishti, me, me të friksu. Edhe kjo përqamja, të kishë pas një pëmje, do të na trishtojke dhe do të na friksojke. Prej veprave që e bje për dhe hidrimin dhe coptimin ashtë të Njeri kur është mendje nuk nuk pranan. Alloj në rrëtë. Nga Abdullah ibn Mes'udi, rrëdi Allah anho, thotë, ka thonë për nga sallallahu aleyhi wa sallam, nuk ka për të hinë gjennat, ku shka në zamrën e ti një grimcë të vogël të mendje matësis. Ka thoni njëri, por njeriu ka dëshirë që ti ketë këpucat e ti të mira, të bukura, dhe ka dëshirë që ti ketë petë kun e ti të bukur. Ka qëfë, mara? Ka, ka qëfë ti këtë këpucat original, ka qëfë ti kombinojt të jeshat, ka qëfë të ndrëshë frizurën mirë, ka qëfë ti që, që se frizurës të bëjë, morët mirë, ka qefë, dukët i heshëm, i bukur, i mirë. Për nga meri sëllë Allah, a.s. ka thonë, Allah është i bukur dhe e donë të bukurin. Me ndje thot është, batër lë haqë, o gëmë të nësë. Me është me refuzue dhe mos me pranue të drejten, Kja është, me është të refuzojsh atë që është e vërtetë. Mos ta pranojsh atë që është e vërtetë. Ajo është e bardh, ti thua kanë pas si se vërat pak si si ngjir tombli. Shmoras shonsit, ja ja ja. Nuk kanë, se ka një ngjyrë, apo sheh kjo është e bardha, më ka pak një bojë tjetër. S'do më pranu, kur s'do më pranu, tenton të ti bjere 100 alternativa, çish me të binë ti je fajtor unë një hak. Allahu na ruaj. Mendjemasia Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e përshkruan, na shpjegon, është mospranimi, refuzimi i të vërtetës, i të drejtës. Allah subhanahu wa ta'ala thotë, fa ma dha ba'd al haqqi illa dalalu, fa anna atus rafun. E ka pas të vërtetës? Qka mu ish me zgjetë? Qka mund të kete pas të drejtës, pas haqin? Po vërëtë dalalet, vërëtë se humbje. Gëntë të nasë, Mendimësia është një me refuzua të drejten, mos me pranu, edhe me i nën vlerësu njerëzit. Mi po njerëzit e, e vegjel. Mi po njerëzit që zdinë vetëm ti di. Mi po njerëzit që s'kuptojnë vetëm ti kuptonë. Mi po njerëzit që s'jan nivelin tim. Unë jam një gratë majnal. Me po vetën që unë jam që shtrijes, to janë që të shtrijes, alojnë arujtë. Kjo është në nënvlerësim, Kjo është mendje masi, ti thuj sa du është nuk jam. Por nëse i ke këto dyjat, që i ka përshkujt për nga meri sallallahu alai sallam, rujnë në zotë, je për mendje më lojve, dhe Allah i në rujtë. Kur lindin këto, atëherë pa tjetër që lind hidrimi dhe coptimi. Se si cili të nga ka ona vetë, ka kondi vetë. Një riu besimtari, i sinqer, edhe modest, e pranon këshillën Prej ku do qoftë? Ke njeri me fakultet, ke pa fakultet, ke pla, ke iri, ke me mjekër, ke pa mjekër, ke puntor, s'ke puntor, nëse vjen dhe të athot një kshil, pranoj e kshilën, merat kshil, dhia për falenderit, respektoje, e pja një kafe, se i cili të ka ardhur dhe të ka kshiluar, dhia se aji të donë, a i ka dëshirë që ti të jesh i mirë dhe të jesh i drejtë. Por këtë arzien, ne duhet të jemi të kujdeshëm, mos të deporton nga kjo derë, me ndje në zemra tona e humna gjënetin Allah subhanahu wa ta'ala. Pri vej prave që lindin për qarjen dhe hidrimin dhe të soptimin, anështë të ndryshimi pikpamjes, ty shë nërishë, unë e shë pak më nërishë. Kjo vjen, që si cilë të në e ka për më dhënë e vetë, Allah në rrujtë. Me pa dy kusht tjetër nërishë, edhe ty me pa në të shka nërishë, nuk të thotë se kjo është gabim, por ty si duke pa që kem të pa unë tash, a unë si jam të pa atë që jeni të pa ju tash. Dhe të unë shokë kretë një tjetër, ju shifë një kretë një tjetër ka unë. E për këtë arsye njeriu nuk duhet më një me shpejtu dhe me u Pastaj nuk do të thotë se çdo alim nuk gabon. Nuk do të thotë çdo dietar që ai si thotë diçka dhe mbaroi kjo çështje. Men, mendimi im nuk përmban gabim, a mendimi jot mashallah përmbaj kë gabim apo? Jo, kur mendimi im, përmban gabim, ka mundësi edhe mendimi jo të përmbaje gabim. Ka mundësi. Nëse unë jam që e qëllon, ka mundësi edhe ti që e qëllon. I vetëmi është i cili nuk gabon dhe fjalë e ti janë të drejta, është Muhamedi sallallahu aleyhi wa sallam. Kjerve, kejtëve ju mirët fjala dhe mund të ju këthejet. Për vend se për nga merit sallallahu aleyhi wa sallam, që shka thoni ma maliku, vetëm ti i cili është në këtë varë. Nëse marëmi dhe shikojmë hadithin e pengamerit Alehi Salatu wa Salam Që ju ka thonë sahabeve La ju saljen në ahadun asra illa fi bëni kurejda Mëstafalje as njoni prejush I qinin Vetëm në bëni kurejda Vetëm në fisin Bëni kurejda Kështu ju ka thonë pengamerit Alehi Salatu wasalam. Disa sahabe kanë kuptu Që qi i qinia pa tjetëm bëni kurejda Bëni kurejda mu falë Disa prej sahabëve njëjtë të shtuar që kanë ushtria u kanë Disa prej sahabëve kanë kuptuar se pejgamberi Allahut ka thonë mos ta falje asnjëri zot. I çini ndër Benikurejda, e ka pas për qëllim pejgamberi Allahut sa më shpejt të shkojmë bani Kurayza. Të mrim më shpejt. Dikush e ka prit dhe ka dal prej kohë dhe e ka fal. I kinin në Benikurejda, e dikush prej sahabeve është ndonë në rrugë, e ka fali kinin, nuk e ka fanë bëni kurejda. Për nga meri Allahot, asë këto si ka qërtu, asë to. Dhe dhëtë, asë një si ka qërtu, sallallahu aleyhi vësallam. Pas taj ka pas që ka orëtë në Bukhari dhe Muslim, prej sahabeve rëdi Allah në që ata kanë konë në uthtim, me për nga meri sallallahu aleyhi vësallam, ka pas prej tyre që ka agjeru edhe prej tyre që s'kan agjëru. Si ka qërtu për nga meri sallallahu alai sallam, as ato që kan agjëru, as to që s'kan agjëru. Kur dëshohemi ne se ka në kësë raste dhe ka transmitime, atër ne mos të randojmë një një tjetrin. Kur të shohem se ka argumente, mos të gjunë në shpin një, një tjetrit. Të shohem se ulemant ka në khilaf, ka mendim këtë edhe këtë, Atër ti mos i ngull kom, edhe tjerve këtë ju e rënon, veta me jotja është të cilën e qëllon. Tre, është ignoranca dhe ignorantët. Alloj në rujtë. Prej sebepeve që vjen përqarja dhe hidrimi dhe coptimi në gjematet, në shëqrin islame, është ignoranca dhe ignorantët. Prej fjallëve që ka thonë Ali Benibet Talib, ka thon dituria është një pikë por e kanë shtuar ignorantët dituria është një pikë po pika shumë pika kanë vojë ignorantët ato, ato që s'din do na ka thon me një fjalë tjetër sikur se të heshte ai që nuk din do të zhdukte, do të bijke do të bishin mos marr veshet nëse ti nuk din dhe hesht mbaron çdo send Ama nëse ti fillon të të folish, edhe nuk din, ti kemi gabu shumë. Kemi marrë në shafë edhe njërëzit tjerë. Kur të filloj ignorantët të, të flasin, në qështë që në dinit Allah Subhanahu wa ta'ala, ata herë gabimet dhe problemet dhëtë të ali, bini, bëttalip, një, një do të bëhen hala ma shumë. Se thonë që bin e Betalib ka thonë dituria është një, një pikë. Do të thotë kjo esesenca është dituria një pikë e ka qëllim Kurani dhe sunetit për nga Merit sallallahu aleyhi wa sallam në atë formën në të cilën e ka kuptu e selefi. E kanë kuptu sahabat rëdhjalan hum. E katërta, ashtë prej mos pajtimeve që vjen dhe përqarja, se islamin vetëm e shikojmë pjesërisht nga një kantë. Do thotë se, se nuk e marrmi ta shikojmë nga gjithë anët. Ai Islami është i gjithë gjithëanshëm. Unë tash për shembull Allahu më ka mundsuar me në xhami, apo. Shembull. A do të veç vesh veç vesh xhami, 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 apo. A këtë tjetërit, ja kam cunë namazin në natës, do ju se dini qëfar lezeti namazin natës, ti namazin natës, ka ma mirë shpisa në, a këton... se këto ja ka qëllë Allahi, që që ti? Këtë tjetëri, a gjerim, thonë të njëte. Ki veç agjerimi këto qera se shë asë gjamien, asë namazin e natës. A i tjetëri si uh, ju, ju ka fiksu e dishka tjetër. Ju ka fiksu dishka tjetër. Dhe e shë krejt islamin me se është sadaka, vetëm sadaka. Ki tjetëri është që islami është vetëm namaznate. Ki tjetëri është që islami është vetëm gjihad. Ki tjetëri është shë islami është vetëm dishka tjetër. Më një vend tjetër. O vlezër, islami është gjithë anshëm. Islami tash e ke kohën davetit, bën davet. Ke pare, jep sadaka, vjen kohën e natës, fal namaz natë, vjen ditë e xhirimit, Do thotë, cilla kohë, cilla periudhë të vjen ti aktivizohu. Kjo është Islami. Kjo është dini i Allahut. Ka ardhur koha e xhumit flein, ka ardhur koha namazit zgjohu, ka ardhur koha punës aktivizo, ka ardhur puna sakrificës, koha sakrificës, sakrifiko. Do thotë, kjo është Islam, kjo është davet. E nëse e kuptojnë anë islami është akide besim, e kuptojna që islami është ibadet adhurim, e kuptojna që islami është sakrific, e kuptojna që islami është bujari, atër ne do jemi. Këto do t'jemi mëslimat. A më nëse kuptoj vetë me një, me një sfer, me një, me një an të islamit, atër do t'gaboj shumë. Do t'gaboj shumë. Për këtë arsye, duhet t'ne pasë për se njëri ju, duhet marrë të lexoje për dinin Allah subhanahu wa taala Më zhbotë si se si dikush i do, kur do mu kalzu i menjë që të di, shkon i mson do fjal pi fjalorit, a, a mëna të fjallë që duen, ba i vëlla me kërku fjallorë, mi gjithë, i gjonë do fjal tranë të ashqipe, se ti mërë të radhit, kur të folje ti, thua ki, a, rabbel alemin, ki që farë, që farë, letërsin, pa, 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 kësikur ki, ta nërsa ati vëlla, se kuptan, duhet mi qërë fjalorin me veti, ose po me bo, e... Installa dhe me kishir ki fol, shket fjall kë e pat, shket fjall kë e pat, kështë, a me shku me kishir ti të të përdishme, kërë që ka shqipën. A më kur me dalë me kalzu se jasëm ja, apo, unë e dy me fol, unë më s'ka. Jo, islami nuk e ka kështu. Allah subhana wa ta'ala, dhët ja ju halëdhina, amanu dhullu fi silmi ka fa. wala të tëbju khutuati shëjtan, innehu lëkum adurun mubin, o ju të cilin kini besu Allah subhana wa ta'ala, Hini në islam komplet, ka krit anë, me fjalë, me vepra, me bindje, komplet, hinë futu në islam, dhe mos e ecë pas hapave të shejtonin, se është armik ju i qartë. Do të thotë, e nëse ecëmi pas hapave të shejtonit, dhe atër në pa tjetër, do të bina në këto gabime ku jemi. Islami është një ndërtes e madhe. Islami është që duhet më ikshin atë me marr dinin Allah nga gjithë anë, nga katër anë. Të përfshijmë që ta dimë që ne mos gabojmë, që të thojmë që kjo është dini Allah subhanahu wa taala. Për këtë Sheikh Islami Ibn Taymi rahimuhullah thot, nëse njerëzit lën diçka prej asaj që jo ka zbrit Allahu me injonon apo me me të kondme. Me të kondme ja kondme sot do të ndodhje me styre armitsi dhe urejqe. Kështu të shekë islamin të imi, rahimullah. Për këtë, sa prej se lefit kanë thonë, dituria është tre plan. Një plan e dini. Dituria është tre plan. E para plan e dituris është mendjemasi. E dyta plan e dituris është modesti. E treta plan e dituris është tregon që ti nuk dinë e thot ke kujdes mos u bën pi pllomos par. Se njeriu kur merr lexojë pak, ne di lexojm pak një herë, di një hëzë ka, një periudhë. A dha ke njëri duket, oh, ma sha Allah, në fik, në kide, në hadith, në mesel të lemanve, në khilafi në muslimanve, e di haki, e di batili, e di, e di, e di, e di, e di, e di, kanë të meselet, kër i dhe sajje u zot, sa që gjashmuj, Allahu akbar, pa e mbri shkalla në Muhammed bin Abdul Ahabi që i kësrami më të imijes për 6 muj, e dujnë cali e musliman, cali se musliman, cali ka dar, cali ka hi, cili ka ban, ja Allah, ma shalat e barek Allah, ja. Do thotë se në këtë periutin nëse je, ja, atër ti koni i plomës parë, me ndimatsis, kur do filloj shtë marë, ishtë dituri hala ma shumë, e kuptan që ti, oh, dituri e kone e gjanë, a i dhe poshtë, bje pak të poshtë, modesti Po na tu hin fill në për në për libra e shet që me të vërtet nuk di. Atër e shet që kina nevojnë e të rinë vdekje me gërkue dituri. Prej se bepeve të përqarjes të shëqërisë islamu me jetit ashtë fanatizmi në individa, në personalitete, në mendimet e dikujt. Fanatizmi o Lazar ashtë që neje mujna mu ka vetëm për fjallën e pengamerit sallallahu a.s. dhe më shlojmë pengë. Fjallët e njerëzive tjerë ka mundësi i gabojnë. E du, e respektoj, dhe thot pa marë, se në tine se nuk i respektoj në ulemon të hëgjallar, djetar, ti kera e. Ti kera, kur gjo s'ke bojnë? As njëse nuk e bojnë. A dhe nëse a i ka ndoni mendim tjetër, ti duhet të ndërësht të respektojsh për shkak hatrit e dituris që e ka, Pastaj ne i kemi fjalët e sahabeve radhiyallahu anhum, që ne kapna dhe i kemi ornak dhe model sahabët radhiyallahu anhum. Pse se Allah subhanahu wa taala thot radhiyallahu anhum wa radu an. Allah subhanahu wa taala është i kënaqur me ta, po e ne këtu janë kënd të kënaqur me Allah subhanahu wa taala. Ne kur të kur të dimë se Allah është i kënaqur me sahabët radhiyallahu anhum, pse ne nuk i pasojmë ato? Se nuk ecim pas hapave të tyre, Të risa Allah është i knaqër, hecë mërë e pastire se ti nuk e i humbor. Edhe ata janë këmë të knaqër me Allahun subhanahu wa ta'ala. Për këtë arsi e në i herë o lezar, ne jemi besimtar, ne besëm Allahut, ne besëm për nga meri të wa selam, ne kanë konë sahabat rëdi Allah në hum që kanë jetu me për nga meri në Allahut dhe ne kanë të reguar për për nga meri në Allahut. Neve mos në mbashtrojnë në herë emna. As personalitetet, Pa as As fjalët As motoja Se në heru një muj me dolë me një moto Ta ndali sa hatin Amon pas asaj motos shka ka Ti du të me këshirë se të shajë moto A bazot kur anë dhe sunet Apo jo Nëse bazot Kur'an dhe sunet Dije se pi idhë një lejtë ala Allah ka me dhamë bërëqet Nëse nuk pajtojsh me dikan Ndryshojnë mendimet Duhet të kesh edukatë edhe me to. Ki ka hadith, ki ka hadith. Ki ka argument, ki ka argument. Në këtë mënyrë çka kemë bë. Në këtë formë për këtë besimtari duhet të jetë i përgatitur, duhet të prezanton që ta mëson fein Allah subhanahu wa taala. Se që shto që e khislami të imi e rahimohullah Nuk ka në imam për imamave Të, të cilët mohojnë një hadith të vërtet Çe ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ska. Nëse ata refuzojnë diçka, thot vetëm se janë tre arsye. Ose e ka bindjen që nuk o fjallë për nga mirët a.s. Si kur qështë që në akikës me dhe bin anefi, se kam po që jo sunat. Se kam po që jo sunat me prej akika, me prej një dashkur të lindethmija. Pse se hadithi që i kardhë, nuk e ka po që është i vërtëjët dhe është e për i pengamirit sallallahu alaihi sallam. A dhe e ka rëfuzu. E ka bindjë që nuk është, se si kanë mri argumentet ati. I diti është, dhe, nëse ka për imamën që mohojnë, është se ajë në këtë mesele, ka bindjë se me që këtë hadith, nuk është qëllim i kësa i qështjes. Ka për qëllim dishka tjetër. E ka bindjaj. Dhe treta ka bindje se çka hadith apo çka dispozit është anuluar. Ësht anuluar. E do thot në këto baza na i herë lindin ato xilafat. Ai tabi kët hadith, ki tabi kët hadith. Ki mendon se ki hadith është i anuluar, hukmi zbatimi i atij hukmit. Ki tjetri e shoh se nuk është i anuluar. E në këto raste për këtë arsye nuk duhet ne të shpallemi armici dhe urrejtje mes njënit dhe tjetrit. Pastaj mos flas na pa dituri. Po se si dituria është e madhe, dituria është e gjallë, siç thotni poet, thot thuaj aty i cili pretendon që ka dituri dhe njohuri. Thuaj ti ke mësuar diçka dhe të mungojnë shumë gjëra. Kështu thot poeti. Thuaj aty që pretendon që ka dituri dhe ka njohuri, ti ke mësuar diçka, a mund shumë gjëra janë që të kanë humb. Ti s'e ke se ke përthakuar krejt. Po ashtu duhet me pas parasysh në herë kohën dhe vendin. Se ka mundësi ndodhin dhe, dhe periuda dhe situata në të cilën që duhet ti të ndalojsh të keqen, po se në ndalojsh. Ndalimi qësaj të keqës të bje shumë të këqia më rrapa. Apo gabimi një të keqës të bje shumë gabime më rrapa. E ty për këtë arsie du të konsultosh me njerëzit që janë adekuat. Jo mund tash më kujtojnë diqka, apo? Edhe dale, boj, pau konsultu me dikan, kur të shumë 100.000 belaja ka më prunë më rrapa. Jo, du të mundalë dhe më studiu, me hulumtuë, edhe me ekshirë se e, a është kjo në kohën e dur apo jo dhe në cilën forë duhet të jetë. Nusmi Allah në sphënë vëtarat që Allah të nga vëtë dison. Selefi Imam Shafiu Rahimullah ka thonë, a, a nuk e meritojmë, a nuk është e drejtë që ne të jemi vlezër edhe pse unë edhe ti nuk pajtojnë amë një qështje. Shiko, së shpajtojnë, ka thonë, na i vlazni lëkëm në tjesë mes më dhe ti. Imam Maliku kur ka dash njëri prej halifeve që t'ia obligon njerëzve muattan librin e Imam Malikut që ta mësojnë njerëzit si mësojnë Kur'anin, ka refuzuar Imam Maliku. Ka thonë kish një libër që kam shënuar unë, por në vende të tjera ka fuqaha, ka dietar, ka që kanë ndër të tjera, ato ti mos si ia obligon njerëzve kët. Edhe me të vërtetë nuk janë ka obliguar. Nëse dojmë ne, pa tjetër që umetit të jese top, të kthejët tamam që shduhet, duhet përmesimi akides. Përmesimi akides, besimit duhet të jetë bazën Kur'an, sunet, edhe në fjalë të selefit të parve tonë, sahabeve, rëdjë Allah anhum. Dy, pa tjetër të ne të kena bazë në gjykim Kur'an dhe sunetin. Nëse kena ne, përshdo sentrat, Kur'an dhe sunat, Mbaroj, nëse është akidja e pastër, nuk është akidja e pastër, ti beson vorrit. unë them se kjo është kufor, është shirq, atëherë un me ti s'an mua ti më nis Për shkak se ti je të rrënuj një bazë krijesore prej bazave të dinit të Allahut subhanahu wa taala. Tra të jemi besnik në atë që e thonë. Unë e du e feja në islame, në. Ate, e du kuronë sënë, atë të jemi besnik unë të të zbatoj atë që unë e atë që e kam që shpreh në goj të dal të zbatoj ajo që vërt në e, e tham ta zbatoj dhe ta çes në praktik. Po ashtu as asht që të ne çdo herë të hulumtojmë të gjejmë të vërtetën, se ka mundsi gabojmë. Ti hulumto, gjejnë argumentet e shet që është atë i bazohës e le atë që e ke pas gabim dhe kthehesh në atë që e ke ë uh, që është e vërtetë dhe funta është që të realizohet çështja që e vllaznillokut, të lidhet. Nëse lidhet çështja që vllaznillokut, wallahi billahi, nuk ka sen që mund të dale për para. Unë i kthehet i këthehet krenaria, ashtu si e kanë pas stërgjysha të onë ma herët. Lusmi Allah subhanu e tala që Allahun të nakëthen atë krenari. lusmi Allah subhanu e tala që Allahun që të vënë këtë dekat, dekata e zgjimit dekata e fitores dekada e muslimanve usmi allah subhanahu wa taala qe allah ne fal mëkatet tona dhe të na bashkon gjithë në xhenetul firdaus allah ju shpërblet selam alejkum ورحمه الله وبركاته